Miqtë të nderuar, mirëmbrëma. Ky është televizioni Koha dhe aktivitetet që zhvillohen mbar Maqedonisë Shqiptare. Sonte do të lidhemi me një problem të rëndësishëm dhe shumë interesant. Pikërisht do të debatojmë rreth një aktiviteti shumë madhor, pikërisht për Hijrin 1433. Ky manifestim tani më ka marrë karakterin shumë serios të një ngjarje që ka kuptim më të gjerë se sa i emocional. Këtu me mua sonte janë drejtori i manifestimit Hijri 1433, zoti Fevzi Musliu. Njëkohësisht janë të pranishëm edhe studentët Admir Brava, Riad Arifi, Arlind Musliu, Emin Durmishi, Mirlinda Jakupi, Kaltrina Qutra dhe Blerina Qutra. Të gjithë këto studentë nuk janë këtu rastësisht, por prezenca e tyre këtu dëshmon se ato janë përzjedhur si student më të mirë këtu në Maqedoni, pikërisht nga drejtoria e manifestimit Hijri 1433. Për që të mos humbim kohë, ne fillimisht do t'i drejtohemi drejtorit të manifestimit, zotit Fevzi Musliu. Zoti Fevzi, mirë se kardh. Mirë se u gjetëm. Fillimisht dhe shfrytëzoj rastin. T'ju përshëndes këtu juve në studio dhe të gjithë teleshikuesit me përshëndetjen islame, paqja, begatit, mirësi të Zotit, qofshin mbi gjithë ju. Prezenca e juve këtu, sipas meje dhe sipas gjithë atyre që kanë kuptim për botën, është me shumë domethënie. Sepse të zgjedhësh më të mirët, të vlerësosh më të mirët, në këto kohra, është një madhështi për mua. Sepse proceset po ecin nga dalë, ka shumë faktor që po i nga dalësojnë ca proceset arsimore, me gjitha të, ky manifestim, tani më thuaj se është bërë tradicional, dhe po nxjerr në dritë vlera dhe vetëm vlera. Me pak fjalë, do na thuash cili është karakteri i këtij manifestimi. Fillimisht falenderoj Zotin për shëndetjen mbi profetin Muhammed. Sa i përket këtij manifestimi që po shndrohet tash në trojet tona, në trevat tona si manifestim shumë i pritur dhe standard që pret popullata realisht këtë manifestim. Manifestim ky që ndërlidhet me një datë shumë të rëndësishme. Hijri, apo viti i ri i Hijrit, që la gjurma shumë të rëndësishme në historinë islame, po edhe në faqen njerëzore, dhe dëshira e jon ishte që këtë datë fillimisht të përkujtojmë, të din shoqëria se kjo është viti i ri i Hijrit dhe më pastaj në veti të ngërthen vlera, në veti të ngërthen gjërat e cilet do të promovohen dhe do të jenë dobishme dhe të kapshme për gjithë shoqërinë, po në veçanti për nivelin ku na veprojmë si Forum Rinor Islam, në veçanti të rinjt, studentët, nxënësit e kështu me radhë. Ky si aktivitet këtë vit është i 11-ti me radhë. Vitin e kaluar e kishim 10 vjet me më të mirët. E kalojmë një dekadë. Ky është fillimi i dekadës së dytë që vazhdojmë me këtë manifestim. Manifestim i cili që nga fillimi e gjerë më tani çdo vit realisht zhvillohet, mundohemi që ta përsosim edhe punën teknike, po edhe vlerat që përfshihen manifestim,
Dhe këtë vit, si vitet e kaluara, ajo që ishte me thelpsoria, me kryesoria, ishin studentet më të mirë dhe nxënësit më të mirë, po as pak nuk mungoj edhe faqja tjetër, anë tjetër e këti manifestime, si mbi gjitha është manifestim, pjesa artistike, që kishim një musafir prej Britanie, një kënduës, lexues i ilahijeve, që është i njohur, eminent, Nazil Azami. Njështu nuk mungoj edhe pjesa tjetër artistike, pjesa si tush që i dha shije dhe e bëri shumë edhe me cilësore dhe më të bukur, pregaditja e eseve nga Fatmir Muja dhe prezentimi dy eseve nga artistet Arsimi dhe Sara Tojani, që realisht u shëndrua si manifestim nga çdo kënd të plotësohet diçka. Me të njëjtën kohë, si manifestim, me siguri e kanë ndjek popullata, mbrendinë saj pat edhe shumë gjëra që janë me vlerë, kështu tentojmë dhe kështu pretendojmë ne, shpërblimi personaliteteve, qofshin ato post-mortum, qofshin ato prezent, shkencëtari më i ri i vitit, dhe kështu është një pasqyrë, ndoshta edhe një aktivitet që ngërthen në veti, edhe urtësi, edhe argëtim, edhe promovim të vlerave që janë të rëndësishme për një shoqëri, në veçanti për rinin. Teleshikues të nderuar, ky manifestim u mbajt në sallën universale në Shkup dhe kishë një karakter gjithë përfshirës. Kur them tani gjithë përfshirës, du të kapi kësë segment. Si e keni konceptuar përfshirjen e gjitha ngjarjeve që zhvillohen për brenda Maqedonisë, apo ka karakter më të gjerë? Ajo që përqendrohemi është kufit tonë, Maqedonia. Mirë po, nuk anashkalojmë më pak edhe trojet tonë të cilët realisht i llogarisim si pjesë edhe të manifestimit. Për ata çdo vit veç kemi pas personalitete që kemi përfshirë edhe prej vendeve tjera trajonit. E kam fjallën këtu nga Kosova, nga Shqipëria. Një ashtu pjesë e programit kanë qenë artist her nga Kosova, her nga Shqipëria, po sa i përket studentëve dhe nxënësve, kuptohet do më thonë këtu jemi të përqendruar në Maqedoni dhe bëjmë fjallë do më thonë për studentët dhe nxënësit e Maqedonisë. Kështu, zoti Musliu, më intereson një pikë kyçe. Çka do të thotë për zgjidhje më të mirëve? Çka ngërthen kjo në vete? Ne si promovues të vlerave, nga vetë promovimi i vlerave është që të shfaqen dhe të kenë motivim. Njerëzit që t'jenë më të mirët. Kore kemi fjallën më të mirët, më cilësorët. Sepse ka mundësi njeriu të bënë shumë qka nëse punon. Dhe duke i pa rrethanat, ambientin tonë, në realitet ka munguar që dhe mungon shumë qka që të promovohen njerëzit të cilët mundohen, punojnë dhe kontribojnë që t'japin vlera. Ideja jonë ishte që në fillim gjërmetani, ti promovojmë bit dhe bjat tona, të cilët nuk ngurojnë dhe kontribojnë shumë që të arrinë sukses në bankat universitare, po edhe në bankat shkollore, po ndoshta nuk është bërë, apo shumë pak është bërë që ato të promovohen dhe të motivohen. Dëshira jonë ishte që të i promovojmë studentët të cilët kanë arrit me kontributin e tyre, kanë arrit sukses të lartë. Dhe vit pas viti shihet se edhe cilësia është duke u rritur. Dhe këto tre vitet e fundit për zgjedhjen e studentëve që bëjmë në për universitetet, në katër universitetet për momentin, ai i shën kilirit dhe metodin në Shkup, ai i Universiteti Shtetërori të Tovës, i Evropës Juglindore dhe Foni, Universiteti Fon. Në këto universitetet të ndojmë që, prej këtyre universitetet të ndojmë që
të i nxjerrim në pa dhe të i sheh shoqëria se kemi cilësi të studentëve dhe këto 3 vitet e fundit gjithë studentët që janë promovuar ishin studentë që kanë notën mesatare mbi 9. 9 e më lart. Dhe ajo që ishte edhe më ëmbël vitin e kaluar dhe këtë vit, vitin e kaluar ishin 6 studentë që ishin me notë mesatare 10.00, ndërsa këtë vit me 10.00 janë 5 studentë. Kjo një nga gjërat që i japim rëndësi, ishte të promovojmë të rritë dhe të i bëjmë entuziast, të i motivojmë me mundësit që posedojmë ne, dhe kështu realisht të jenë një shëmbëllëtyr, të din shoqëria se kemi student cilësor, të mundohen ato student që kalojnë me 6 apo 7 notën mesatare, tentojnë jo vetëm të imbarojnë fakultetet, të dalim prej bankave universitare, por të arrinë edhe cilësi edhe aftësime të cilët do të jenë konkuruese realisht. Dhe tentuam që këto vite dhe këtë vit me radh, këtë vlerë dhe këtë motiv të ofrojmë tek studentët, tek nxënësit, dhe kjo ishtë shkurtimisht një nga motivet. Në regullë, zotë Moslyu, e lëmë këtu për të vazhduar më pas. Tani do të kalim të studentët. Duhet marë edhe opinionin e tyre rreth asaj se si e pritën momentin që u shpallën më të mirë. Po fillojmë me Mirlinda Jakupi. E ke mikrofonin aty, Mirlinda. Mund të japish opinionin të ndërreth asaj se si e pritë këtë moment. Po, përshëndetje njëherë për të gjithë. Ju uroj për emisionin. Momentin që ne u shpallëm si më të mirët, në përgjithësi emocionat janë të papërshkruara. Ishte një moment me të vërtet shumë mirëpritës, ta them, isha shumë e gëzuar, e pritja me gjithë gëzim. Momentin kur dëgjova emrin tim, disi filluan edhe rrahjet e zemrës të përshpejtohen, ndërsa tek po ngjisja shkallët kur hypa në skenë, sikur filluan të ngadalsohen, dhe kur pash gjithat publik të këna duart rokiste, e vërtetova që edhe puna arriti dikush që të na vlerësoj, do me thanë ndjej edhe përgjegjësi morale të falenderoj njëherit Forumin Rinor Islam, që arriti të na vlerëson të për punën që e bëm deri tani, dhe u vlerësua ajo që deshtëm. Do me thanë me punë dhe vullnet arriti gjithçka. Po, ju Mirlinda, jeni studente e Fakultetit Juridik në FON. Në thuaj pak fjalë rreth asaj se si po rrjedh puna në universitet. Po, deri më tani, përderisa kam ndjekur unë studimet në universitetin FON, mendoj që gjithçka shkon në rregull, jemi, si them, në trend me kohën, po ndjekim proceset më kualitative deri tani që janë bërë në për universitetet tjera, dhe mendoj që deri më sot gjithçka ka shkuar në rregull. Në rregull. Do kalojmë te Bineqet. Janë Dibrane, është Kaltrina dhe Blerina, janë studente në Universitetin e Evropës Jugëlindore këtu në Tetov. Do dëshiroja dhe opinionin tuaj rreth asaj se si e keni prit këtë moment. Përshëndetje, së pari ju falenderoj për ftesën. Emocionet ishin diçka që si këshin përjetuar ndo njerë të dëvlerësojnë si më të mirët, edhepse nuk ishte me notë mesatare 10.00, ishim si rast specifik se ishim me motrën Dibinejt në të njëtin tretim dhe kishim të njëtën notë mesatare. Së fillimisht emocionet ishin të papërshkruara, kishim frik apo diçka si... Dhe kur unë gjitëm në skenë, kur shofisht se të gjithë të duar të rokasin, atërës më nuk kepse dhe fillosht që ta të mendosht se me të vërtet ja ka vlejtur puna që ke dhe ke pasur sukses, ke arritur sukses. Për këtë falemderojme edhe Forumin Rinor Islam, se me të vërtet bën është një motivim për edhe për studentët në përgjithsi, edhe ato që nuk kanë një notë mesatare të mirë, do të mundohen që viteve tjera të arrin një notë mesatare më të mirë, ndoshta kjo do t'i
do të arrin atë shkallën ku vitin tjetër do të jenë ato në listën e forumit rinor pa. Si më të mire. Në regull, kaloja mikrofonin motrës. E njëta pyetje vlen edhe për ju. Emocionet ishin diçka që nuk i kishim përjetuar më parë. Po, ishte shumë mirë, organizimi ishte shumë në nivel të lartë. Këtu derisa jemi te emocionet, për të ndërlidh me problemin, për të arrit në këtë nivel të dijes, sa është vështirë? Jo shumë vështirë. Në gjithë se ti bën përpjekje gjithë kohës, nuk e ke ndo një vështirësi shumë të madhe të arrish ndo një... Të jesh pak... Duhet të fillosh pak, mos i lash gjithë, nuk e di si ta them, po të bësh një përpjekje shumë gjithkohës, të jesh pak në kontinuitet. Në kontinuitet, mos e lash. Po. Edhe nuk është në një. Si shkojnë punët në Universitetin e Evropës Kryqëndore? Sipas jush. Sipas meje shumë mirë. Për këto 3 vite që kam studiuar, ka pas një organizim, një rregull mjaft në nivel të lartë. Do kalojmë me studentin tjetër. Ju ishit prezentohuni. Mirëmbrëma, s'para jemi mirëmbrëma, ju falenderit për ftesën dhe kontributin tuaj si televizion që jepnim në këtë çështje. Unë jam Riad Arifi, vim nga Kumanova, studioj shkencët politike dhe mardhënjet ndërkombëtare pranë Universitetit FON. Fillimisht, gjithë shka ndodhe atë natë ishte papërshkrueshme, ishin ndjenja dhe emocionet paharrueshme. Në radh parë ishte kënaqësi që isha ndër studentët cilat isha ndër të zgjedhurit në këtë manifestim solen. Ishte organizuar në njërë dinjitoze nga ona e forumit të rinor islam, po ashtu kishte edhe emocione të paharrueshme nga shkaku se ishin emocione të cilat përjetoheshin për herë të parë. Personalisht them se ishte rasti i parë ose era e parë që marr pjesë në manifestime të tilla. Gjithashtu emocionet paharrueshme ishin edhe emocionet e cila u shpërnda edhe bursa 2-vjeçare nga ona e Universitetit FON, e cila padyshim na jep motiv që të vazhdojmë edhe më tutje. Edhe më tej. Këlloja Gostivarit. Unë quhem Arlind Musliu, si shtate ju vinë nga Gostivari, mësoj në Universitetin e Evropës Juglindore, në Fakultetin e Shkencave Bashkëore Teknologjike në Drejtimin Informatike e Biznesit. Nuk e di, emocionet ishin të papërshkrueshme, por momenti kur në fillim na lajmëruan se jemi zgjedhur si nxënës më të mirë, mendoj se ishte momenti i parë kur me të vërtetë u emocionuam dhe nuk e pritnim këtë gjë, por jemi shumë faleminderues forumit që na dha këtë rast që të gjendemi atë natë aty. Shpresoj që të tjerët ta marrin këtë si diçka pozitive, që të mundohen edhe ata të japin maksimumin, që të arrijnë të jenë këtu ku jemi ne sot. Dhe shpresoj që të gjithë ne që të arrijmë sa më shumë, që të mund të përparojmë dhe të bëjmë ndryshime në vendin ku jetojmë. Po. Shkojmë me Shkupe Çamri. Përshëndetje, më thot jam Admir Rava, për ndryshe vinë nga Shkupe, siç e theksuat ju. Studioj shkencat ekonomike pranë Universitetit FON. Thjesht është një ndjenjë e cila mbas e ndodh një herë në jetë. Do të thonë, vetë për mua vitet studentor janë ndoshta periudha më e mirë e jetës që njeriu mund ta përjetojë. Edhe tash para mendoni çfarë ndjesie dhe çfarë ndjenje fisnikërie në gjallë në tangun e fundit të asaj periudhe dhe ju shpallni si student më i mirë në një manifestim kaq popullor dhe kaq madhështor siç është Hijri. Ana tjetër e medaljes, domethënë, edhe më e papërshkrueshme është momenti kur vetëm se pranon çmimin edhe kthehesh nga skena i shef familjen tënde, të dashurit e të prindit të tu, cilët në një farë mënyrë ndjejnë krenar pse të kanë edhe pse të kanë rritë edhe pse kanë rritë deri aty ku kanë mbri. Edhe është një ndjenjë e cila mbase kujtoj se secili student do të kishte dashur që ta përjetonte, po edhe secili prind do të kishte dashur që fëmia i tij t'ia ofronte atë mundësi. Më pëlqeu. Këlloja Shokut. Përshëndetje, unë jam Emini. Emin Durmishi. Nga jeti Emin? UŠT. Prej Tetova. Nga Tetova. Gjitha thuash Emin për emocionet dhe për atë se sa studentët dhe në përgjithësi janë të angazhuar me punë, në punë, në mësim. Emocionet. Mbaj mend para 4 viteve,
në të njëjtën sken dola si nxënësi më i mirë i gjimnazit Tetovës Kiril Pejçinovic. Mirë po do thosha si cilën herë që del në atë sken, si cilën herë ka emocionet ndryshme. Fjalet janë të pakta për t'i përshkruajtur, jo vetëm ato emocione, por çfarë do emocionet që ndodhin njerëzve, fjalet janë pakta për t'i përshkruajtur ato. Janë të pafuqishme. Në rregull. E lëm këtu, do të kalojmë me Zotin Musliu. Për t'i arritur qëllimit, për t'i finalizuar këto punë, unë kujtoj që është vështirë. Si arritët ju që të gjeni një gjutë përbashkët me universitetet këtu në Maqedoni? S'do mend se kjo punë ka edhe vështirësitë, angazhimet, preokupimet. Kjo si manifestim dhe si ngjarje që kështu e manifestojmë ne, marrin pjesë shumë kush për të u realizuar kjo realisht. Na vite me radhë kemi një bashkëpunim të veçantë dhe shprehi falënderim ndaj shkollave të mesme, drejtorive të shkollave të mesme, ndaj universiteteve, cilët në përgjigjen realisht dhe i sjellin studentët apo nxënësit më të mirë që i kërkojmë. Dhe kemi pas një bashkëpunim jashtëzakonisht mirë me gjitha universitetet, me rektoratet e kështu me radhë, edhe me shkollat e mesme, që na i ka lehtësuar realisht dvim deri te shpallja apo deri te promovimi i gjithë këtyre studentëve që ishin këtu tash, që janë me neve dhe ato që nuk janë me neve, se realisht këtë vit na shpallëm 27 student prej 4 universiteteve, prej shumë fakulteteve në çdo universitet. Dhe ky bashkëpunim bëri që realisht jetë edhe më madhështor ky manifestim. Shprej falënderim të veçantë me të vërtet për gjithë këtë bashkëpunim të shkollave të mesme, po edhe universiteteve. Dhe kjo ishte ai lehtësimi që na e bën neve për përzgjedhjen e studentëve, edhe pse ka vështirësi derisa grumbullohen të gjithë dokumentat, më pastaj ka ndonjë rast që janë me notë të barabartë, dy studentë, dhe njëherë janë me një notë të barabartë, apo kemi pas raste në Universitetin e Shkupit, apo Qen Kirilit, që ka disa universitete që realisht janë, duhet të i përzgjedhin vetë studentët, më thonë, kush e ka notën më të lartë. Dhe ndonjëherë paraqiten gjëra që na i vështërson, po në përgjithësi, mirëkuptimi edhe bashkëpunimi i shpejt, kemi arritur që t'ia dalim me shpejtësi, se më të vërtetë është një mund të shprehem një telash pak në atë aspektin se na si kriteri kemi notën, për shembull për nxënësat e shkollave të mesme, po ka student nxënës që ndoshta janë shumë më aktiv, mirë po kemi shkuar gjithmonë që kolegiumi apo drejtoria e shkollave ato të vendosin. Dhe kështu ky bashkëpunimi na ka lehtësuar shumë gjëra që t'jemi real me studentët, po edhe me nxënësit. Shumë në rregull. Do kalojmë përsëri me studentët. Jemi në një kohë shumë të vështirë, do të kisha thënë. Për mbar shqiptarët. Në veçanti për ato studentë cilët nuk punojnë, janë jo punëtorë, dhe në fund arrin që të sigurojnë një diplomë. Do kërkoja mendimin e gjithë së cilit nga ju, si e shihni ju këtë fenomen të shumtuar, që po ndodh në shoqërinë tonë. Mirlinda. Po, do të quaj edhe unë fenomen të shumtuar, ashtu si e parafrazuat edhe ju. Mendoj që çdo student, kur fillon dhe hapin e parë bën për të regjistruar në fakultet, duhet ta ketë parasysh se hyn një punë të vështirë. Dhe gjithsesi, çdo punë e vështirë kërkon mund dhe kërkon dituri. Jo çdo kujt, Zoti them, ja ka fal inteligjencën. Çdo gjë arrihet me punë.
duan që të punojnë që jo ta kenë vetëm një diplomë të varur në mur dhe t'ju vlej vetëm sa për në shtëpi. Për të pasur sukses, për të pasur një jetë sa më të mirë, gjithsesi se mendoj se duhet sa më te për të angazhohen, për t'ja rritur qëllimin aty ku kanë filluar. Arsye tokët, çfarë duhet? Ka ndonjë alternativë që të dalim nga kjo situatë? Po, mendoj tani, alternativën duhet ta gjej vetë studenti. I sjellin edhe profesorët në një pozitë të vështirë, të them. Mirë. Kalojmë te Kaltrina. Është një fenomen që fatkeqësisht sot në shoqërinë tonë është i përhapur disi shumë. Edhe mendoj se ajo është vetë në dorën e studentit, nuk ka pse dikush tjetër të merret me këtë çështje. Nëse një student është i prirur për diçka tjetër që e ka me qejf, me dëshirë, nuk ka pse të vazhdoj një drejtim që nuk mund ta bëj, edhe si tha edhe Mirlinda, që i sjell edhe profesorët në pozitë të vështirë. Kështu që në të drejtohet në një drejtim që me të vërtetë e ka me dëshirë, mund të arrij shumë më lehtë sesa në disa drejtime që do të hyj këtu sepse kjo mund të më siguroj mua diçka më tepër apo mund të mbrim më shumë me këtë. Blerina, cili është mendimi jot rreth kësaj pyetje? Po, si shtani dhe nuk është e detyruar një student që të vazhdojë një drejtim. Po mirë. Po, jo, në rregull Blerina. Çdo kush tani mund të regjistrohet dhe merr një diplomë. Ose 98% e nxënësve regjistrohen dhe kryjn. Pa ndonjë kriter, pa ndonjë gjë dhe normal që do të ketë edhe shumë student që nuk mund të arrijë një nivel të caktuar. A të shqetëson kjo apo? Po normale, është punë që a ke pas ti rast të futesh me një thesë me antivlerat? Po normal. Ju keni punuar tërë kohës dhe dinit barabart me një student i cili asnjëherë nuk i ka përsjellë edhe ligjiratat. Jo shumë, po ka raste që i ndodhi. Nuk është se fenomeni i shpeshtë, po ndodhi. Kumanova. Atëherë, siç u theksua edhe nga gjithë parafolësit se është një fenomen mjaft shqetësues, besoj se çdo student kur fillon që nga hapat e para të shkollimit, që nga shkolla 8 vjeçare, pastaj edhe shkolla e mesme, po edhe në fakultet duhet të vendos prioritetet. Prioritetet në të cilët do të ecë përpara. Dhe në këtë mënyrë besoj se tani më është koha që studentët të jenë bartë të detyrimeve dhe obligimeve mjaft konkrete, që në të ardhmen të jenë dhe bartë proceseve mjaft të rëndësishme në shoqëri. Dhe në këtë mënyrë, vetëm me punë, vetëm me motivim, me koncentrim, me lexim, besoj se do arrijë dhe të i kalohet ose dhe zvoglohet ky fenomen. Kalojmë te studenti tjetër. Unë mendoj se fajtorë nuk janë vetëm studentët, edhe pse ato, siç përmendët, disa prej tyre vetëm mundohen që të marrin një diplomë në fund të fakultetit, atë mendoj se nuk është qëllimi vetëm te diploma, duhet që të mundohen të mësojnë sa më tepër, por ndoshta mungon motivimi tek ata, se gjithë e dimë ne se jemi në krizë, jemi në kohë kur është shumë e vështirë që të gjejmë punë, ku kemi së bashku me ne konkurrojnë edhe me mija tjerë, edhe atë jo vetëm nga Maqedonia, po konkurrojnë edhe nga gjithë botat, sepse tani shumë e lehtë është që të konkurrosh edhe në vende pune ku nuk ndodhe në vendin ku jeton ti. Kështu që mendoj se duhet që të gjithë të mundohemi, edhe ne, edhe prindët tonë, edhe profesorët, edhe që në shkollë fillore, që të na motivojnë sa më tepër, që t'i motivojnë edhe nxënësit e ardhshëm sa më tepër, që të kenë motivet e tyre për të vazhduar, për të arritur sa më tepër sukses, që në fund të kenë dëshirë ato vetë që të mësojnë, jo vetëm për nota, por për dituri. Kujtoj që është një fenomen brengosës, pasi që vetëse më kjo fenomeni të diplomizimit të shëqërisë konsideroj që mund të ketë pasoja shumë të mëdha edhe në të ardhme. Në të më se kujtoj që pasojat ndoshta nuk i kemi tashmi, po me siguri do të kemi mbas 5 apo mbas 10 viteve. Vetë fakti që përzien vlera më antivlerë, dhe më thonë kemi, që si që edhe përmendat ju, ka raste të caktuara ku barazohet personi i cili ka punu dhe personi i cili nuk ka punu fare. Në ditë sotit e dim se në rrethina në shoqërinë tonë shumë letë ato tjertë, dhe më thonë grupi i dytë i njerëzë shumë shpejt
dalin si përfaqe është një fenomen jashtëzakonisht brengosës. Edhe më brengosës do të jetë fenomeni tjetër ku kumbas diplomimit. Ju e dini që fatkeqësisht në ditëve të sotit është bë ideali një trio që të punësojë në administratë shtetërore. Çka presim më të tjetër, si do të hecin proceset përpara. Domethënë cili është një ideal i triut, ta mbarojë një fakultet shkelë shko 6 7 vetëm diplomoj. Do një livrë sport partijake edhe do punësojmë në administratë shtetërore. E ku i presim ndryshimet që shi? Ku është domethënë ideali për një jetë më të mirë? Ku është ideali që tjerëve t'ja përmirësojmë stilin e jetës, jetesës, standardin e tyre etj. Vlerësimi mirë. Emin? Mendoj të qasemi problemit prej nga rënja e saj. Mendoj se rënja e problemit, zanafylla e problemit është prej të 8 vjeçarja. Prete paralelet e ulta që kanë. Prej aty duhet të merret edhe prej familjes. Edukata, morali, do me thënë, kur nëzën si të rritet, të vetë disohet se ku e ka vendin. Qofë se e sheh vetën se është për diçka tjetër. Mos mundohet kotë, marë edhe diplome dhe kotë pasta edhe për të keqen e shoqërisë. Shumë rregull. Zoti Musliu? Kujtoj që është e vështirë të bëhen organizimet të kësaj natyre në këtë kohë. Është një krize përgjithshme. Ju si arrini që të mobilizoheni dhe të dilni në krye kësaj pune vërtet shumë të madhe. Keni donator, keni njerëz që ju ndihmojnë apo si? Shumë e vërtetat që përmende në pyetje realisht, si manifestim i këtill që realizojmë, s'do mend se ka harxhime, ka dëshirën potencial. Mirë po, për fatë mirë dhe viteve të fundit kuptohet si një manifestim me vlerë. Sponsorët apo donatorët i quajmë, në kanë mbështet dhe vazhdojnë në mbështetin. Përska një krize që mbizotron, ajo globale, po me njëtën ko krize ekonomike në vetë shtetin ku jetojmë, dhe jemi të thellum shumë në krizë ekonomike. Përskaj gjithë kësaj, unë i falenderoj edhe publikisht të gjithë sponsorët, mundohen edhe ato që në kuptojnë neve, edhe pse shpesh ndoshta edhe i ngushtojnë, po gjithë kjo për të mirën tonë të përbashkët. Edhe këtë vitë arritëm që të kemi sponsor të cilët e ndihmuan dhe arritëm që me një farforme të realizojmë aktivitetin, po me njëtë në kohë edhe diçka të ofrojmë studentve. Këtë vit edhe vitin e kaluar, dy vite me radhë, e kemi si sponsor general Universitetin Fon, që është pjesë e sponsorimit, po me njëtë në kohë edhe i ka vitin e kaluar 6 studentët, këtë vit 5 studentë që janë me notë më të lartë, më thonë, me 10-0-0, të merë për siper të vazhdojnë falas, majsaturën, apo shkollimin e lartë, dhe kjo është një mirësi që dy vite më radhë arrim të uafrojmë studentëve më të mirë, një mundësi që të shkollohen dhe të vazhdojnë shkollimet e tyre, me pastaj edhe shumë donator tjerë të cilët ndihmuan, realisht edhe sponsorët e artë që ishin komuna e Çajirit në Shkup, ishte Furkan ISM, shtëpia botuese Furkan ISM, dhe gjithë donatorët tjerë, me një fjalë të i kthehem të gjithë me donatorët në përgjithësi kemi arrit një mirëkuptim dhe janë të branshëve të ndryshme, qofshin ato institucione të cilët në ndihmojnë realisht si komunat, qofshin ato edhe biznismen, universitet e kështu me radhë, arrim pak me vështirësi që t'ja dalim gjithë kësaj, ndoshta ka lodhje dhe angazhim dhe ndoshta dhe njëherë i bezdisim edhe donatorët, po ndë njëherë edhe ngushtohemi na, si Forum Rinor Islam, po me gjitha të kuptohet vlera dhe shojmë se vit pas viti veç është dëshire dhe sponsorve që t'jem pjese këti manifestimi. Po në kjo është një falenderimi veçantë për sponsorët në përgjithsi, po më të njëjtën kohë edhe sponsorët medial që i kemi, që bëjnë edhe më madhështor këtë manifestim,
edhe vetë kjo emision, pa. Një fjallë është pjesë e gjithë të manifestimit. Në përgjithsi, nuk kemi vështirësi të mëdhaja, nëse mund shprehem kështu, po me gjitha të mbretërën ajo aspekti i dobet ekonomik, që pastaj ndikon edhe të manifestimi jo, se ndoshta shumë pak atje i ofrim studentve na, edhe në dzenëzve është shumë pak. Edhepse ndoshta është shumë në atë aspektin e përgjithshem, bëjmë shumë për studentet se është si eveniment i vetëm në Maqedoni që promovon studentet dhe nxënësit. Për këta mund të shprehemi lirisht se është diçka shumë madhore, mirë po. Atë që i ofrojmë studentve është diçka modeste, kur ofrohet diçka prej sponsorëve që është edhe më, si thush, është një rast i mirë për shembull që të vazhdojnë studimet postdiplomike falas, edhe ata ja mundësojmë kuptot për mes sponsorve. Në rregull. Student të nderuar, e nderuar zoti Musliu, me që jemi në fund të emisionit, do të kërkoja nga ju dhe nga studentët të shprehin ndonjë mendim që nuk arritëm ta prekim ne në këtë brëmbje. Mos kemi haruar ndonjë gjë pa thënë, prandaj kjo është pyetja e fundit. Urna. Po, me ju do. Në rregull, nëse është për fund të... Në këtë manifestim, edhe këtë vit kishim risi për skaj shumë gjërave standard që i kemi pas viteve të kaluara. Këtë vit shpallëm edhe hafizat e vitit. Hafizi dhe hafizja. Që hafizi kishte 11 vite, ndërsa tjetra hafizja ishte në shkollë të mesme. Kjo është një vlerë që e posedon shoqëria jonë dhe arritëm ta promovojmë së bashku se dhe ato janë në rrugën e ditorisë, bilem ato në rrugën e ditorisë shumë herët, më thonë hafiza në moshë 11 vjeçare shumë rrallë, i ke në botë, në përgjithësi, po kjo është një mirësi që është në shoqërinë tonë. Në këtë manifestim nuk mungoj, apo është risi këtë vit, ky rast dhe ky gjest. Një ashtu apeloj që të gjithë së bashku ne të kontribuojmë për diturinë, se gjithçka u ngrit mbi diturinë. Vetë Zoti, një nga epitetet, nga emrat, e ka emrin i dituri, që është shumë rëndësi kjo. Më pastaj, feja jonë, Islami, u ngrit mbi dituri, lexo, në emrin e Zotit tënd. Profeti Muhammed, kur u pyet njerëz si arrihet kjo botë, pasi dëshirojmë gjithna që të arrijmë këtë botë, diçka, apo shumë çka, tha arritet me dituri. Pastaj tha si arrihet bota e ardhshme, tha përsëri me dituri, me pastaj vazhdoj atë u tregoj si arrihet kjo dhe bota e ardhshme, than gjithsesi o i dërguar i Zotit, tha profeti Muhammed, me dituri. Të i qasemi të gjithë së bashku shkencës, dituris, ta promovojmë këtë vlerë, të mundohemi, të përpiqemi, të ndihmojmë shoqërisë. Kjo është një aktivitet që mundohemi ne sadopak ta ndezim një kandil, si shumë kandila që ndizën ndoshta në rësir, që ta ndezim një kandil dhe të promovojmë këtë vlerë. Nuk ka munguar edhe shumë aktivitetet tjera që i qasemi shkencës, ditoris, në të tofë, pas jemi këtu në këtë qytet tash, na bëjmë edhe shpallin e degajt e tovës, banë edhe shpallin e nxënësve të shkollave filore, nxënësit më të mirë, gjdo vit, mundomi që ta nxisim dhe ta promovojmë ditorin, që gradualisht shëndrohet ditoria pjesë e shoqërisë, pa ditori nuk ka edhe besim. Pa ditori nuk ka jetë, pa ditori edhe pas kësaj bote vështirë është që të arrim. Kjo për fund mos ta zgjatim e tepër. U falendroj juve që në mundësua të jemi në këtë emision dhe i falendroj gjithë ata që morën pjesë për ta realizuar këtë manifestim që realizum që të gjithë se bashku edhe duar tërkitjet në salë ishin pjesë e organizimit. Ju falenderit. Nderuar student, faleminderit që ishit pranishëm. I nderuar zoti Musliu, falenderoj veçanti. Kujtoj që dhatë mesazhe dhe porosi për këtë ngjarje Hijri 1433,
Thash Zoti që këto manifestime mos jenë të fundit, por të vazhdohet me kështu aktivitete, të japim mesazhe, të japim porosi, të gjitha ato që nuk punojnë. Të gjitha ata që i zgjedhin rrugët më të leta dhe rrugët më të pista. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe juve dhe të gjithë shikuesit. Miqtë nderuar, ishte ky emisioni për manifestimin Hijri 1433. Unë ju përshëndes nga studio televizionit Koha, këtu dhe në diaspor. Natën e mirë.